Muzeu i Luvrit më i madhi në botë mbylli këtë të shtunë dyert për arsye sigurie të lidhura me alarmin për terrorizëm pas sulmit në Arras në veri, që shkaktoi vdekjen e një profesori. Luvri mori një mesazh që fliste për një rrezik për muzeun dhe vizitorët e tij, dhe ne vendosëm të evakuohemi dhe të mbyllemi për sot, në mënyrë që të kryejmë hetimet e duhura, tha një zëdhënës. Muzeu më herët kishte njoftuar se po mbyllej me një postim në platformën X. Shërbimi i komunikimit i muzeut tha se po zhvilloheshin kontrole në ndërtesë, duke theksuar se këto masa sigurie vijnë pas rritjes së alarmit pas një sulmi terrorist, ku një mbështetës i ISIS qelloi për vdekje me thik një mësues.